Pas ditën e së mërkurës, studentët e rinë dursak kanë protestuar për vrasjen e 25 vjetarit Klodian Rasha nga një efektiv i policisë. Ndërko, para ditën e sot me Drejtoria Vendore Policisë Durrës, buri me dije se ka proceduar penalisht kreun e forumit rinor të Partisë Demokratike Durrës, Arshtion Parjamaj, dhe studentin e Universitetit Aleksandër Mojsiu, Durrës, Shëqëri Myrtolari, si organizator të protestës për veprën penale, organizimi dhe pjesmarja në grumbullime dhe manifestime të palishme. Në një deklarat për media, dy të proceduarit si organizator të protestës janë shprehur se ata ishin thjesht pjesmarës dhe organizimi ishte bërë në rjetet sociale. Nuk friksohemi nga presionet, deklaroi studenti i proceduar i Universitetit Aleksandër Mojsiu, Shëqëri Myrtolari. Protesta ishte spontane dhe ne u bashkuam pasi ndinim për detyrë që të reagonim, pasi në vend të Klodianit mund të ishte kushdo nga ne. Nuk mund të heshtim. Nuk ishim as organizator dhe as drejtues saj, thjesht të rinj që kërkojnë drejtsinë në këtë vend. Pasi protesta mbaroi, një punonjës policie na u afrua dhe u prezantua si zoti Karafil Xholi, me detyrën shef rendi. Na pyeti nëse po organizojmë ne protestën dhe i shpjeguam se jemi thjesht pjesëmarrës. Na ftoi për një kafe, mua dhe studentin UAMD Shëqëri Myrtolari dhe na premtoi se asnjë nga ne nuk do të ndiqej penalisht. Kjo pasi protesta ishte e rregullt dhe paqësore. Lam dhe një numër kontakti pas kërkesës së zotit Xholi. Sot në mëngjes u çuam dhe morëm lajmërimin nga media se jemi përndjekur penalisht. Unë dhe zoti Shëqëri Myrtolari, student UAMD. Nuk morëm asnjë lajmërim me shkrim, asnjë telefonat, asnjë njoftim zyrtar, por çdo gjë nëpërmjet mediave. Edhe pse punonjësi i policisë kishte numrin tonë të telefonit dhe minimumi që mund bënte ishte të na lajmëronte. Nuk jam as pak i habitur gjithçka nga ajo që ka ndodhur nga dita e djeshme. Është vazhdimi i gjithë punës që ka bërë Rilindja dhe policia e tyre, po tentojnë të vrasin shpirtin e lirë, po tentojnë të vrasin fjalën e lirë. Dhe nuk ka asnjë lloj gjëje tjetër. Unë e marr të dhe thjesht si presion, nuk kam asnjë lloj frike, asnjë lloj gjëje nga policia e shtetit, as nga qeveria. Thjesht dua që të them që unë jam i pafriksuar, do vazhdoj të jem pro fjalës lirë, pro shpirtit lirë, do jem kudo ku ka protesta, kudo ku ka angazhime. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Arthion Parjamaj, duke nënvizuar se protesta ishte spontane, e ka cilësuar si të palishëm fillimin e ndjekjes penale, duke paralajmëruar se të rinë demokrat do të bëjë një kallëzim penal në prokurori për këtë çështje. Policia e shtetit po shfrytëzohet politikisht, deklaroi kreu i të rinëve demokrat Dursak. Shkirët janë qarta nga policia e shtetit, specifikisht drejtori i policisë qarku Durrës dhe shefi i rendit, të cilat janë fillimi i palishëm i ndjekjes penale, pasi nuk jemi lajmëruar. Shpithje nga punonjësi policisë së shtetit, pasi ne ishim thjesht pjesëmarrës. Kjo dënohet sipas 120 të Kodit Penal të Republikës së Shqipërisë. Shpërdorimi i detyrës sipas 248 nga punonjësi policisë së shtetit. Për këtë shkelje, të rinjtë FRPD Durrës, student të rinj qytetit Durrësit, do bëjmë kallëzim penal në prokurorinë e qarkut Durrës. Kjo nuk është policia që duam. Policia që duam nuk vret. Policia që duam nuk mashtron. Policia që duam nuk mbush ato për para kriminelve dhe nuk bënd fortin para rinis. Ne tregojmë, ne realisht besojmë se ka policë dinjitos, të ndershëm dhe punëtor në trupën e policisë shtetit. Punojnë që na bëjnë krenar çdo ditë me përkushtimin e tyre dhe luftojnë çdo ditë për drejtsinë në këtë vend. Por klika drejtuese është infektuar nga klani Rilindje dhe ky organizëm, pra policia e shtetit, është shkryer në një organizëm servil që shfrytëzohet politikisht nga qeveria ekzistuese. Ne besojmë në një Shqipëri europiane, në një Shqipëri ku ka drejtësi dhe nuk ka abuzimin nga policia. Ne besojmë në një Shqipëri të drejtë për të futur në BE, në një Shqipëri që jep shpresë çdo shqiptari për të vazhduar jetesën këtu në Shqipëri. Është momenti të luftojmë për këtë Shqipëri. Çdo shqiptar, kudo që ndodhet.